Të nderuar shikues, përshëndetje. Jemi me duelin e Xhiros 6 në fillon ndeshja. Dugazhini Fush Kosova në ndjekje të fitores së parë janë këto dy skuadra. Ja, tani i pasim shumë i mirë nga Arber Çyrbja për Iliasa Zylfin. Zylfi në drejtim të fekës, mundësia për Dugazhinin ishte kjo. Rast shumë i mirë për Merlakun, mbetet 0-0. Ja, njerë. Demiri, Laval, me njerë pasimi të Demiri, ja rasti del për Fush Kosovën dhe Haji Hamza Dyer, ky është portieri e thashtë të ndëruar gjikues. Dar më të mirë të futbolin tonë, pa kur farë diskutimi dhe shpëtimtari skuadrës së Dugazhinit tani. Baholi. Kryon hapësirën për të pasuar Baholi e bën këtë. Ja mundësia dhe... Çka ka humbur këtë skuadra e Fush Kosovës me Arbenit Krasniqin, por do të shojmë a ishte pozicioni pa rregull kjo apo jo. Dhe tani Laval. Laval gjithnjë, ka shtyrje, pengohet Laval, goditje lirë, shab lojtari pa përshtatshëm. Aksionet Dugazhinit, por vazhdan, Iliasa Zylfi, Zylfi goditja, ofër ishte kjo minuta 44. Arkimi, ja mundësia këto, dhe qka ka umbor. Kapiteni Elton Basri e pabesueshme. Intervenim, Dalko, Solomon në 1-0, Solomon realizon, ja, gol lojtari, kjo është ai, Teo Solomon, 76 minuta loj, dhe Dugazhini realizon, mund të themi me merit, ka se kishtë iniciativën gjatë tërë pjesës së dytë. Ta 96 minut. Merlaku ta në ndërtim më të Teo Solomon, mundësia për goditje këtu nga Syla. Fati madh për Fush Kosovën, nga se këtu ka mundur Toksia për të kasuar goditjen. E kryon hapësirën tani, goditja dhe intervenon në Kenan Haji Hamza. A më duket se më këtu nuk ka kohë. Dhe këtu përfundon në ndeshja